Vazhdojmë ta bëjmë gati salatën. Sot do të bëjmë një salatë me patate, bëhet shumë e shijshme, shumë e lehtë dhe thjesht për përgatitje dhe është ideale për këtë menu të iftarit që po e bëjmë gati. Në total do të përdorim 4 patate. Vazhdojmë që t'i prejmë copëza më timta. Edhe patatet duhet i lani disa herë, ndërsa uji i patateve të mbetet i kulluar. Vazhdojmë tani në zierje, në zjarr mesatar, do t'i zijem patatet dikon për 9 minuta. Tani patatet e zjera i shtojmë në një enë të madhe. Patatet do të shtojmë 200 gram misër, unë po përdor misër të konzervuar, mund që ta bëni edhe vetë, t'i zijeni kokrat e misrit. Një spec të kuq të prerë imët. Qep të reja, magdanoz të freskët, si dhe gjysëm qepe të kuqe. Vazhdojmë të përgatisim të një salcën që të hedhim mbi salatë. Marim një enë më të vogël, dhe vazhdojmë shtojmë lëngun e gjysëm limonit. Vazhdojmë shtojmë vaj. Dikon 75 ml me vaj pasi kemi salatë të mjaftueshme, unë po përdor vaj ulliri. Piper. Gjysëm lugë çaj, piper të kuq. Një lugë çaj me kryp. Pak origan ose oregano. Përzijem mirë. Salcën e përgatitur, vazhdojmë ta shtojmë mbi salatë. Ashtojmë, ta përzijem.